Në vazhdim të takimeve lidhur me procesin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, presidentja e Republikës Kosovës Vjosa Osmani ka pritur në takim ambasadorët të ngarkuarit me punë nga ambasadat e Suedisë, Austrisë, Hollandës, Finlandës, Zvicrës, Luksemburgut dhe Belgjikës. Presidenca në një njoftim përshtyp thekson se përfaqësuesit e këtyre shteteve përgëzuan presidentin Osmani për suksesin e Kosovës në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, ndërkaq presidentja i falenderoi për mbështetjen e madhe në votimin në këtë asamble. Presidenti Osmani nënvizoi rëndësinë e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës si një hap vendimtar drejt rritjes së efektivitetit të mbrojtjes së të drejtave të gjithë qytetarëve tanë pa dallime, duke u dhënë atyre qasje në mekanizmat për të drejtat e njeriu që ofron kjo organizatë. Në takim u shkëmbyen mendime për rrjedhën e mëtejshme të procesit të antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, sikurse dhe sfidave dhe mundësive, njofton presidenca. Presidenti Osmani theksoi se mbështetja e këtyre shteteve për Kosovën është e rëndësishme dhe në fazën e fundit të votimit që mund të mbahet në muajin maj në Komitetin e Ministrave. Në këtë kontekst, presidenti Osmani përsëriti përkushtimin e palëkundur të Kosovës për ruajtjen e vlerave dhe standardeve europiane, duke theksuar progresin e bërë në forcimin e institucioneve demokratike, promovimin e sundimit të ligjit dhe mbrojtjen e të drejtave të njeriut përgjatë ditëve në vijim. Presidentja do të takojë dhe përfaqësues të shteteve të tjera anëtare të Këshillit të Evropës, thuhet në njoftimin për mediat të presidencës.